Hi everybody, welcome to our 2-minute good news post. Përshëndetje gjithëve, mirëseveni në postimin ton 2 minutë së lajmit të mirë. You know, every person in the world, çdo person në botë, no matter how different we are, nuk ka rëndësi sa të ndryshëm ne jemi, is looking for one thing. Po kërkon një gjë. What is love? Çfarë është dashuria? What does it look like? Si duket ajo? What does it feel like? Si ndjehet ajo? When I have it, kur e kam atë, how do I express it? Si e shpjegoj atë? That is a very important question. Kjo është një pyetje shumë e rëndësishme. Just think how many millions of love songs, vetëm mendoni sa miliona këngë dashurie, have been written to explain love. Janë shkruar për të shpjeguar dashurinë. No, but there is a way to know that you have experienced real love. Por ka një mënyrë që ta kuptosh që ti ke përjetuar dashurinë e vërtet. The Bible says, Bibla shpjegon, that love can be understood. Që dashuria mund të kuptohet. Some of the ways to understand it. Disa nga mënyrat si ta kuptojmë atë. Is to know that love is kind. Është për ta ditur që dashuria është e mirë. It's always patient. Është gjithmonë e durueshme. That it never fails. Kur nuk dështon. Now, just based on those three things, duke bazuar vetëm në këto tre gjëra, I'm sure you can see, jam e sigurt që ti mund të shohësh, maybe some of the things you've come in contact with, ndoshta disa nga gjërat që keni rënë në kontakt me, is not love. Nuk janë dashuri. Now, just as I explained that this glass bowl is made of glass, si të shpjegova që ky tas xhami është bërë për xhami, God is made of love. Zoti është bërë për dashurinë. No matter who you are, nuk ka rëndësi kush ti je, no matter how you come to it, nuk ka rëndësi se si ti shkon tek ajo, you cannot change this glass bowl. Nuk mund të ndryshosh këtë tas xhami. In the same way. Në të njëjtën mënyrë. When you come in contact with God and his love. Kur ti vjen në kontakt me Zotin dhe dashurinë e tij. No matter who you are or what you're going through. Nuk ka rëndësi se kush ti je dhe çfarë ti po kalon. You will always experience love. Ti gjithmonë do përjetosh dashurinë. And his love. Dhe dashuria e tij. Is patient. Është e durueshme. Kind. Dhe është e mirë. And never fails dhe you. Kur nuk të dështon ty. Hallelujah. Amen. That's good news. Ky është lajmi shumë i mirë. Have a wonderful weekend. Të keni një fundjavë të mrekullueshme. Bye. Ropafshim.